Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në shqip. Sot do të shikojmë operatorin between. Për tutorialin e sotëm kam ndërtuar një tabelë të quajtur people që do të mbajë të gjithë personat. Ndryshe nga tutorialet e shkuara, kjo tabelë ka një kolon të re të quajtur person age dhe kjo kolon do të përmbajë moshën e secilit person. Kemi vendosur një check constraint, pra që kjo moshë të jetë më e madhe se sa 0 dhe më e vogël se sa 120, mos të kemi vlera inkonsistente dhe më pas kemi insertuar disa vlera në këtë tabelë. Po të bëjmë një select mbi këtë tabelë, do shikojmë të gjitha vlerat përkatëse. Në qoftë se na jepet një kërkesë që të përzgjedhim të gjithë personat ku mosha e tyre është më e madhe se sa 20 dhe më e vogël se sa 60, ne mund ta bëjmë këtë gjë duke përdorur where person age është më e madhe baraz se sa 20 and person age është më e vogël baraz se sa 60. Pra duam që të përfshim dhe personat me moshën 20 dhe me moshën 60. Ekzekutojmë këtë skript dhe do shikojmë të gjitha vlerat në listë. E njëjta gjë mund të arrihet duke përdorur operatorin between. Dhe si e bëjmë këtë gjë? Në vend që të vendosim dy kushtet, siç kemi bërë në rastin ton, ne mund të themi person age between 20 and 60. Pra me pak fjalë kemi thënë selekto të gjithë personat atje ku plotësohet kushti që mosha e personave të jetë ndërmjet 20-s dhe 60-s. Ekzekutojmë këtë skript dhe do të marrim të njëjtin rezultat. Për ta vërtetuar që operatori between është përfshirëse e skajeve të vlerave, ne mund të vendosim 52, për shembull vendosim 52, sepse kemi një person me këtë moshë dhe po ta ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që pikërisht ky person është i përfshirë në listë. Pra do të thotë që përveç vlerave të ndërmjetme të këtij intervalit, përfshihen edhe skajet, në rastin ton mosha 20 dhe mosha 52. Gjithashtu operatori between mund të kombinohet me operatorin not. Duke i vënë operatorin not përpara, kemi bërë të kundërtën. Pra selektojmë të gjithë personat të cilët kanë moshën jashtë këtij intervali. Ekzekutojmë skriptin dhe do shikoni që kemi vetëm 2 persona pra jashtë këtij intervali. Kjo është e gjitha mbi operatorin between. Bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.